15 vjet pas ndryshimit të marrëveshjes së Ohrit, sekretariati i angazhuar për implementimin e këtij dokumenti pranon diskriminimin që u bëhet komunave shqiptare. Zëvendësja Komisionit Evropian Maja Kocianqish thotë se Bashkimi Evropian ende kërkon me këmbgulje nga liderët partijak në Maqedoni që të zbatojnë marrëveshjen e përzhinos. Lëvizja Besa sot ka publikuar emrat e drejtuesve të departamenteve të këtij subjekti politik, që të gjithë profesionistë në fushat e tyre. Asnjë shenjë nga ndërtimi i tregut të Bitpazarit. Tregtarët janë pesimistë se ndonjëherë mund të hiqet kaosi nga ky vend. Përshëndetje të ndëruar shikues. 15 vjet pas në shkrimit marveshës o Ohrit, sekretariati i angazhuar për implementimin e këti dokumenti përfundimisht pranon diskriminimin që u bëhet komunave shqiptare në ndarën e buqetit shtetror. Në analizën e këti institucioni i theksohet se ka komuna shqiptare që për 10 vjet nuk kanë marrë asnjë denar për shkollat filore, ndërsa në shumë sferat të tjera marrin shumë fish më pak se komunat maqedonase. Komunat e dominuara me shqiptar janë diskriminuar rënd nga buxheti i shtetit, kjo tani më mund të konstatohet edhe zyrtarisht nga analiza për implementimin e marrëveshjes së Ohrit, edhe pse në raport është evituar fjala diskriminim. Përveç mungesës së kapaciteteve të komunave, si shkak për dallimin drastik në ndarjen e mjeteve buxhetore, analiza e marrëveshjes së Ohrit përmend edhe mungesën e transparencës. Disa komuna shqiptare kanë përmbyllur një dekadë pa marë asë edhe një qindark të vetme në fushat të caktuara. Gjithashtu nuk ka transparencë si janë përzgjedhur projektet në bazë të aplikimeve, kur u rilogaritën të dhënat për grantet kapitali në fushën e arsimit duke u bazuar për banor, ka dallime të mëdha dhe të dukshme në shpenzime. Në periudhën e vitit 2006-2015, disa komuna përfshija të Sarajt nuk kanë marë asë një fond për ndërtim, rindërtim ose përmirësimin e shkollave filore. Ndërsa për shembull Vefçani mori 26.436 denar për banor. Aty thuhet se shembuj të ngjashëm mund të gjenden edhe në fushat të tjera që janë në kompetencë të komunave. Raporti i grupit punues ka vërejtje edhe në shpërndarjen e fondeve për infrastrukturën sportive, të cilat, si që thuhet në analizë, janë përqendruar kryesisht në vendbanimet maqedonase. Në këtë rast, shkak i dallimeve të këtilla, dyshohet të jetë ndikimi politik në ndarjen e grandeve. Përqindja më e madhe e terreneve sportive është ndërtuar në rajonin e Shkupit dhe rajonin Lindor, dhe përqindja më e vogël në rajonin e Pellagonis dhe rajonin Jug Perëndimor. E drejta e vendimarrjes së institucioneve të pushtetit qendror në shpërdarjen e granteve, përfshirja e kufizuar e komunave përkasi në procesin e vendimarrjes dhe mungesa e transparencës mund të krijojnë perceptime se grantet nuk janë të ndarë në bazë të nevojave të infrastrukturës dhe prioriteteve lokale, por në bazë të faktoreve të tjerë jo relevant, duke përfshirë edhe ndikimin politik. Një disbalans i madh vërehet edhe në shumat që ndahen për kokë banori, ku komuna me shpërndarjen më të ulët merr 4.014 denar për banor, ndërsa komuna me shpërndarjen më të lartë merr 9.926 denar për banor. Në fushën e arsimit fillor, disa komuna marrin 3 herë më shumë mjete për nxënës se sa komunat e tjera. Për shembull, në fushën e mbrojtjes nga zjarri, komuna e Strugës me një popullsi kryesisht shqiptare prej 63.376 banor dhe një territor prej 469 kilometra katror, ka marrë 6.040.000 denar, ndërsa komuna e Ohrit me një popullsi kryesisht etnike maqedonase, prej 55.729 banor dhe një territor prej 392 kilometra katror, ka marrë shumë prej 9.415.000 denar për qëllime të mbrojtjes nga zjarret. Analiza përmban edhe shumë vërejtje në implementimin e ligjit për zhvillimin e barabartë rajonal. Ligji përkatës parashikon ndarjen e 1% të brutoprodhimit vendor për zhvillimin rajonal, por si që thuhet në analizë, buxheti për zhvillim të barabartë rajonal, edhe pse është rritur me kalimin e kohës, përsëri mbetet në 1% të brutoprodhimit vendor. Zëdhënësja e Komisionit Evropian Maja Kocianqish ka deklaruar për televizionin Shenja se ende kërkojnë me këmbgulje nga liderët partijak në Maqedoni që të zbatojnë me përpikëmëri marrëveshjen e përzhinos. E pyetur se kush do ta zëvendësojë euroambasadorin në Evorav, Kocianqish u përgjigj se procedura e zgjedhjes po vazhdon ende.
Koncepti qeverisë kalimtare, e cila do të organizojë zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe e cila do të angazhohet për ta zgjidhur krizën e vend, mbetet ende plot me dilema për opinionin, edhe pse ditëve të fundit po qarkullojnë në opinion dy format e qeverisë kalimtare, qeveria teknike me një koalicion gjithë përfshirës të partive, ose qeveria ekspertësh, ende nuk ka informacione zyrtare, nëse po punohet në atë drejtim ose jo. E pyetur nga televizioni Shenja nëse po zhvillohen negociata në atë drejtim, zëdhënësja e Komisionit Evropian, Maja Kocianqiq, ka thënë se ende vlen qëndrimi i tyre i fundit. Mbetet akoma e vlefshme ajo që ne kemi thënë në qëndrimin ton të fundit, ka thënë Kocianqiq. Ndërka që në qëndrimin e fundit të BE-s, përfaqësuesja e lartë e BE-s Federica Mogherini, si dhe Eurokomesari Johannes Hahn, porositën se rruga për para duhet pa tjetër të definohet së bashku nga të gjitha partitë mëdha politike, me dialog të matur, përfshirë dhe angazhimin për parimet demokratike dhe reformave të nevojshme, si dhe implementimin e tyre, që do të kthejnë vendin në rrugën euroatlantike. Ata po ashtu theksuan se partitë duhet ta ruajnë dhe ta respektojnë marrëveshjen e Prishtinës, pasi sipas tyre, kjo marrëveshje mbetet mënyra më e mirë për ta nxjerr vendin nga kriza aktuale. Ndërkohë e pyetur se kush do të jetë ambasadori i ardhshëm i BE-s që pritet së shpejti të zëvendësojë atë aktual, ai Vora, zëdhënësja Kocianqiq u përgjigj se procedura e zgjedhjes po vazhdon ende. Posti i shefit të delegacionit të Bashkimit Evropian në Ish Republikën Jugosllave të Maqedonisë është pjesë e rotacionit të rregullt këtë vit. Procesi i zgjedhjes së shefit të ardhshëm është në procedurë sipër dhe siç është praktik çdo herë emri do të publikohet kur të përfundoj procedura zgjedhjes. Shefi i delegacionit të Bashkimit Evropian është përfaqësuesi më i lartë i Bashkimit Evropian në vendet e botës së tretë apo organizatave ndërkombëtare dhe si i till bart një numër të madh detyrash. Si kandidat më serios që po qarkullon në opinion, është përfaqësuesi special dhe euroambasadori në Kosovë Samuel Zhbogar. Ndërkohë gazeta njohur Gjermane Frankfurt Allgemeine Zeitung i ka kushtuar një artikull zhvillimeve në Maqedoni. Presidenti i Maqedonisë Gjorgji Ivanov në pyetjen se a do ta sillte përsëri vendimin për falje sikur më 12 prill, ai është përgjigjur ende pa mbaruar pyetjen me po. Sipas presidentit Ivanov, atmosfera e konflikteve është si pasojë e prokurorisë speciale publike. Tre engjëjt e Charlit, kështu është titulli i artikullit që ja ka kushtuar gazeta prestigjioze gjermane Frankfurter Allgemeine Zeitung situatës politike në Maqedoni. Në tekst janë përfshirë ngjarjet kyçe që kontribuan në thellimin e krizës politike në vend. Gazeta në fjalë përshkruan rolin dhe punën e prokurorisë speciale, protesta që kanë filluar, por edhe i rikujton lexuesit me planin politik dhe ecurinë e ngjarjeve duke përmendur edhe publikimin e bombave nga ana e opozitës dhe nënshkrimin e marrëveshjes së Prishtinës. Pjesë e tekstit është edhe vendimi i presidentit Gjorgji Ivanov, i cili më 12 prill të këtij viti i fali 56 politikan dhe bashkëpunëtorët të tyre që janë nën hetime. Presidenti i Maqedonisë Gjorgji Ivanov në pyetjen se a do të sillte përsëri vendimin për falje, sikur më 12 prill, ai është përgjigjur ende pa u mbaruar pyetja, po. Sipas presidentit Ivanov, atmosfera e konflikteve është si pasojë e prokurorisë speciale publike, e cila sipas tij nuk e kryen punën në mënyrë profesionale, por selektive, duke i hetuar vetëm antarët e partisë në pushtet, gjithësisht VMRO-DPMNE-s. Sipas tij, kriza e tanishme politike nuk është asgjë e re, por është vetëm një kapitull i tregimit i cili zgjat më shumë se 100 vjet. Sipas Ivanovit, konflikti Maqedonas-Maqedonas është vepër e forcave të jashme. Duke folën mbi punën e prokurorisë speciale, gazeta shkruan se ajo është sendi i vetëm që ka mbetur nga marrëveshja e Prishtinës dhe se shpresat e qytetarve, atyre që protestojnë, janë mbështetur tek puna e kësaj prokurorie. Do mbetim edhe mëtej me krizën e vend. Analistët vlerësojnë se në rast të formimit të një qeveri ekspertësh do të ishte i domosdoshëm edhe formimi një gjykate speciale, e cila do të merrej me lëndët e prokurorisë speciale. Ata theksojnë se kjo është shumë e domosdoshme për shkak se gjykatat e politizuara në Maqedoni bllokojnë në tërësi punën e prokurorisë speciale dhe thellojnë edhe më tepër krizën politike në vend. Gjykatat e politizuara në Maqedoni bllokojnë në tërësi punën e prokurorisë speciale publike dhe thellojnë edhe më tepër krizën politike.
Kështu vlerësojnë ekspertët politik, sipas të cilëve themelimi i një gjykate speciale do të shëronte sëmundjet kronike të gjyqësorit të politizuar në vend. Publicisti Selim Ibrahimi thekson se në rast të formimit të një qeverie ekspertësh do të ishte e domosdoshme edhe formimi një gjykate speciale e cila do të merrej me lëndët e prokurorisë speciale publike. Në rast se nuk kemi një gjykate speciale në Maqedoni, ashtu siç e kemi në Kosovë, atëherë sistemi gjyqësor në Maqedoni do të vazhdojë të lëngojë nga këta smundje kronike që i shojmë tani në Maqedoni. Pa një gjykatë speciale, Maqedonia nuk mund të dalë nga Maqedonia, nga kriza politike dhe mendoj që bashkësia ndërkombëtare duhet të fokusohet në formimin e një gjykate speciale. Analisti Ibrahimi mendon se pa gjykata të drejta nuk mund të kemi edhe vendime të drejta për rastet siç është Sopoti, Monstra e të tjera, ndërsa profesori universitar Nana Ruzhin thotë se në qoftë se edhe më tej ekziston abolimi i presidentit Ivanov, atëherë nuk do të ketë nevojë për gjykatë speciale. Për shkak se në çdo rast abolimi i të rresht të gjitha iniciativat e prokurorisë speciale, nëse arrihet deri tek ndonjë marrëveshje ku edhe e shohim se forcohen presionet e bashkisë ndërkombëtare, mbrëmja jo u tha edhe në këshillin e ministror të Bashkimit Evropian që duhet të hapet dhe hapësirë më e madhe për prokurorinë speciale publike, por e shohim se prokuroria speciale me këtë gjykatë nuk reagon, madje ajo hedh poshtë punë shumë evidente. Sipas profesorit Ruzhin, për këto arsye njëra nga kushtet e opozitës për formimin e qeverisë teknike është tërheqja e abolimit të presidentit Gjorge Ivanov. Ai thotë se për momentin Bashkësia Ndërkombëtare ka për qëllim të zgjidhë krizën politike, që të organizohen zgjedhje të lira, korrekte dhe demokratike dhe më pas të formohet edhe gjykatë speciale. Lëvizja Besa sot ka bërë publike emrat e drejtuesve të departamenteve të këtij subjekti politik. Kryetari i Lëvizjes Besa Bilal Kasami ka deklaruar se kjo strukturë do të jetë monitoruese vazhdueshme e qeverive që ndjekin politika antishtetërore dhe antishqiptare. Drejtuesit e departamenteve janë njohës të fushave përkatëse, shumica të cilëve kanë tituj master dhe doktorat. Kryetari i Lëvizjes Besa Bilal Kasami ka prezantuar sot departamentet e Lëvizjes Besa dhe udhëheqësit e këtyre departamenteve, për të cilët tha se do të jenë monitorues të vazhdueshëm të kësaj qeverie antishtetërore dhe antishqiptare. Kasami tha se këto departamente do të ofrojnë zgjidhjet më adekuate për të gjitha çështjet që i tangojnë shqiptarët, duke ofruar politika sociale, kulturore, arsimore dhe ekonomike. Konsiderojmë se në këtë situatë vetëm profesionist të dëshmuar, siç e kemi përzgjedhur në krye të departamenteve dhe pjestarët e tyre, mund të realizojnë punët e tyre denjësisht. Andaj, në kuadrë të këtyre departamenteve do të funksionojnë edhe ekipet të specializuara që do të meren me hulumtime analiza të cilat më pas do të kanalizojnë në zgjedhje konkrete dhe do të përfshihen në platformën e përgjithshme të Besës Ridefinimi. Departamente të Lëvizjes Besa do të udhëhiqen nga këta persona: Afrim Murseli, Departamenti Punëve të Brendshme; Ali Maksuti, Departamenti Ekonomisë; Blerim Sejdiu, Departamenti Drejtësisë; Faton Saiti, Departamenti Punës dhe Politikës Sociale; Recep Mehmedi, Departamenti Shëndetësisë; Hatije Etemi, Departamenti Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor; Mesut Rushiti, Departamenti Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Ekonomisë së Ujrave; Melinda Rashiti, Departamenti Kulturës dhe Çështjeve Fetare; Ali Ismaili, Departamenti Shoqërisë Informatike dhe Administratës Shtetërore; Isak Tusha, Departamenti Mbrojtjes; Besar Berisha, Departamenti Qeverisjes Lokale; Kastriot Regjepi, Departamenti Punëve të Jashtme; Lulzim Aliu, Departamenti Arsimit, Shkencës, Rinisë dhe Sportit; Seladin Jusufi, Departamenti Transportit dhe Lidhjeve; dhe Afrim Alili, Departamenti Financave. Të gjithë të lartë përmendurit janë njohës apo ekspert të fushave përkatëse, shumica të cilëve kanë tituj të masterit apo doktoraturës. Ministri i Brendshëm i Maqedonisë Mitko Çafko fotografua sot me homologën e tij çek Mariush Blaščak. Kriza me refugjatët dhe migrantët, ekstremizmi i dhunshëm, lufta kundër terrorizmit dhe krimit organizuar ishin temat kryesore të cilat kanë dominuar pra në takimin e sotëm në Shkup. Çafko dhe Blaščak gjatë takimit kanë biseduar edhe për fillimin aktiviteteve për dislokimin e kampit të refugjatëve nga Idomenia. Çështja e sigurisë dhe ballafaqimi me krizën e migrantëve ishin temë kryesore e takimit të ministrit të Brendshëm Mitko Çafkov me homologun e tij polak. Çafkov tha se fal ndihmës së Polonisë dhe vendeve tjera, Maqedonia po ballafaqohet mirë me këtë krizë. Folëm për çështje të ndryshme sigurie me të cilat ballafaqohet Maqedonia, të cilat në fakt nuk janë sfida vetëm për Maqedoninë dhe vendet e rajonit,
por për të gjithë Evropën, siç janë ekstremizmi dhunshëm, terrorizmi, lufta kundër krimit organizuar dhe korrupsioni. Ministri i Brendshëm i Polonisë, Mariusz Blaszczak, theksoi se shteti polak do të dërgojë edhe një kontingjent në kufirin jugor të Maqedonisë. Fal bashkëpunimit të mirë deri tani si vendet të grupit shumë vendësh, vendosëm që të dërgojmë një kontingjent prej 30 zyrtarve policor në kufirin ton jugor. Profesionistë të përgatitur mirë, kuptuam se bashkëpunimi ecën mirë dhe kemi arritur rezultate efektive. Pas takimit, delegacioni polak bashkë me Nikoqirin Mitko Çafkov vizituan qendrën e pranimit të migrantëve në jug të vendit. Gjatë ditës së sotme autoritetet greke kanë kryer operacionin për zhvendosjen e mirë refugjatëve nga kampi improvisuar në Idomeni në kampe të tjera të ndërtuara në veri të vendit. Autobuset e parë me refugjatë janë larguar në orët e para të mëngjesit, ndërsa deri në mesditë janë larguar 8 autobus me rreth 500 refugjatë në drejtim të qytetit grek Selanik. Forcat më dha policore që ndihmojnë në evakuimin e refugjatëve dhe të cilët monitorojnë operacionin edhe me helikopter, kanë larguar të gjithë gazetarët vendas dhe të huaj nga kampi dhe nuk lejojnë që t'i afrohen kampit. Disa gazetarë tentuan që nga territori Maqedonisë t'i afrohen gardhit me tela të ndërtuar nga autoritetet maqedonase në afërsitë të kampit, mirëpo njëjt edhe policia maqedonase nuk lejon praninë e medjave, duke i mbajtur në një distancë të largët nga gardhi. Me operacionin për zbrazjen e kampit synohet edhe zhbllokimi i rrugës ndërkombëtare që lidh Maqedoninë dhe Greqinë, e cila është e bllokuar nga ana e refugjatëve mbi 2 muaj. Dërsa tani një kronik me realitetin ton shqiptar, zyrtarët patën premtuar se modernizimi bit pazarit do të bëjë në muajin prill ose maj të vitit 2014, por deri tash nuk është realizuar asgjë tjetër përveç video prezantimit projektit. Tregtarët ironizojnë premtimet duke thënë se është premtuar se punët do të nisin në prill apo në maj, por nuk është sqaruar se për cilin vit bëhet fjalë. Ta ndjekim. Ndërtimi një tregu modern dhe të mbuluar në bit pazar edhe më tej mbetet një premtim i paralizuar. Fillimi i punimeve ishte paralajmëruar në muajin prill apo maj të vitit 2014, por deri më tani, shëndrimi i bit pazarit në një treg modern është bërë vetëm në video prezantimin e këtij projekti. Tregtarët tani më ironizojnë me premtimet, duke thënë se është premtuar se punët do të nisin në prill apo në maj, por nuk është sqaruar se për cilin vit bëhet fjalë. Po na që disa vite prejsim me undrejt, nuk ka realizuar, premtimin që e kanë dhonë, kurkon në kala. Për ndër, na për sikur ne që jemi në pazar këtune, ne jemi me ka 20 e kusur vite që jemi në për pazar. Edhe to premtime janë kanë qish ma herë. Ama na nuk kemi shpresa që dhe të dënëtohet kjo të pazar. Po ne presim, po ato, po jopi shumë premtime dhe zbën asë gjonë, se di si funksionon kjo. Ato, ka në thonë që para disa viteve, si e shifni edhe vetë pazar jashtë, Çdo ditë vinë, çdo televizion pitë dhe parashtron këtë pitje se kur do të ndreshet pazari, por kotë. Tregtarët, dukshëm të revoltuar, thonë se nuk presin asgjë nga ky pushtet dhe se vetëm rrugdalje për ta është braktisja e vendlindjes. Pikti shtetit unë nuk presë kur gjo. Unë e vetë si një i ri, këshire, gjithë ditë këtu të bënu, dili, shi, këtu mbe, nuk ka të ardhë me këtu. Ska me tjetër veç me ka pasoshin edhe Për Evropë dika se këtu s'ka shtet. Në shi, dëbor, si dhe në temperaturat më të larta, tregtarët mundohen të sigurojnë kafshatën e gojës në pritje të fillimit të punimeve për tregun e ri. Kjo është kronika e katër që televizioni Shenja i kushton vonesës së këtij projekti, që do të rregullonte një herë përgjithmonë kaosin që mbizotron në tregun më të vjetër të qytetit. Akademia e Shkencave dhe Arteve të Maqedonisë dhe Akademia e Shkencave Bullgare sot me një mbledhje solemne në Shkupe shënuan ditën e edukatorëve Slav Shënkirili dhe Metodi. Kryetari i Shamit Takifiti tha se madhësia e punës së Shënkirili dhe Metodit është një vlerë e përbashkët dhe se kërkimet e mëtejshme shkencore mbi punën e tyre do duhet ta sjellin së bashku të dy akademitë dhe të dy popujt. Ndërkaq sipas kryetarit të Akademisë së Shkencave Bullgare Stefan Vodeničarov, në kohën e globalizmit akademitë janë ato që duhet të bëjnë gjithçka që është e mundur që njerëzit të mos i harrojnë rrënjët dhe identitetin e tyre dhe për të përgatitur të dy vendet për çdo sfidë në rrethana. Do të zhvillojmë një kulturë të mirëkuptimit të ndërsjellët, bashkëpunimit dhe respektit dhe do të shtym kufit e keqkuptimeve të historisë të kaluarës, interpretimet kundërthënëse, përvetësimit të papërmbajtur dhe kështu me radhë, të cilat jo rallëherë ishin të determinuara nga paragjykimet ideologjike që është riprodhuar me shekuj në një ose një formë tjetër. Politikisti në dy vendet
E vazhdojmë traditën e shkëlqyeshme që së bashku me Ashamin ta festojmë rekullin që kanë ndodhur para 11 çekujve, sepse ato 30 çenja që janë bërë atëherë në mënyrë interesante tregojnë rrugën për në Evropë. Jo rastësisht, të dy vëllezrit e shenjtë janë patronët e të gjithë Evropës. Prokurori ka kërkuar edhe 4 muaj para burgim për Azem Sylën, komandantin e luftës të akuzuar për korrupsion dhe falsifikim në Kosovë. Fjalori përgatitur nga Akademia e Shkencave dhe Arteve Malit të Zi, i cilëson shqiptarët vendas si të ardhur dhe agresor. E si më themi lajmet, avokati mbrojtës i Azim Sylës, Tom Gashi, ka thënë se prokurori Oleksit ka kërkuar nga gjykatësi që t'i vazhdonte masa para burgimit edhe për 4 muaj Azim Sylës dhe 7 të dyshuarve të tjerë. Prokurori pretendon se ende ekziston arsyet për vazhdimin e para burgimit, sepse si pas ti ende ekziston reziku i ikjes, reziku i pengimit të procedurës penale dhe reziku i përsëritjes së veprës penale. Avokati ka deklaruar se Azim Syla është përballur edhe më herët me akuza edhe më të rënda nga persona të njëjtë dhe është vërtetuar pavajësia e tij, ka thënë Gashi. Syla, i cili është vetë deklaruar si komandanti i përgjithshëm i UÇK-s, është në paraburgim që nga data 30 prill dhe së bashku me 51 persona të tjerë dyshohen për veprat penale që kanë të bëjnë me krim të organizuar, marrje rrushfeti dhe tjetër simpronash. Në fillim të muajit prill, Akademia e Shkencave dhe Arteve e Malit të Zi ka publikuar pjesën e parë të fjalorit të gjuhës malazeze si dhurat modeste për popullin në 10 vjetorin e pavarësisë së shtetit. Para Akademinë Malazia se ky fjalor paraqet themelimin e identitetit malazez, por shqiptarët, popull autokton në Mal të Zi, kanë protestuar ashpër për disa fjalë të përdorura në fjalor. Genc Niman Begu, kryetari i Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve në Mal të Zi, thekson se shqiptarët në Mal të Zi paraqiten si të huaj dhe agresor. Pjesa për fjalët shqiptar, shqiptarizim dhe shqiptarim është problematike për ne. Me nocionin shqiptar ata kanë definuar banorin e Shqipëris, ose që ka prej ardhe nga Shqipëria. Shqiptarët në Mal të Zi janë autokton në këtë hapsirë. Kjo është një vazhdim i politikës e vjetër, ku ne paraqitemi si dikush që ka ardhur në këtë hapsirë. Kjo është shumë fyese dhe papranueshme, ka deklaruar Niman Begu. Prezidenti i ri Austrisë Alexander Van der Bellen është zotuar se do të dëgjoj frikat dhe zemrimet e qytetarëve. Kandidati i pavarur Van der Bellen ka mundur kandidatin ekstremit të djathtë Norbert Hofer me vetëm 31.000 vota nga 4.64 milion sa janë hedhur në zgjedhjet e të dielës. Van der Bellen ka pranuar se ka përçarje në shoqëri, por ka thënë se do të punoj për të fituar besimin edhe të votuesve të Hoferit. Hofer ka kundërshtuar migracionin dhe multikulturalizmin. Ministri i Jashtëm gjerman Frank-Walter Steinmeier ka thënë se Europa frymon më lirshëm nga humbje e tij. Kryeministri i Francës Manuel Valls ka thënë se është mirë që austriakët kanë refuzuar populizmin dhe ekstremizmin. Kombet e bashkuara kanë shprehur shqetësim për fatin e rreth 50.000 civilëve në qytetin Fallujah të Irakut, ku forcat qeveritare kanë nisur një ofensivë të marrin atë pranë nga grupi militant ISIS. Zëdhënës i OKB-s Stefan Dujarić ka thënë se civilit janë në rrezik të madh dhe ka kërkuar krijimin e korridoreve të sigurta për ta. Situata humanitare padyshim se mbetet e paqëndrueshme pasi luftimet vazhdojnë, ka thënë Dujarić. Ushtria, policia dhe milicitë aleate të Irakut kanë nisur të hënën operacionin për rimarrjen e Fallujahs, e cila ndodhet rreth 50 kilometra në perëndim të Bagdadit. Fallujah ka qenë qyteti i parë që është pushtuar nga ISIS-i në janar të vitit 2014. Rreth 10.000 familje që jetojnë atje janë përballur me mungesa të ushqimit dhe gjërave të tjera të domosdoshme. Analizat mjekoligjore të mbetjeve të njerëzve pas rrëzimit të aeroplanit MS-804 tregojnë se në aeroplan ka pasur eksploziv, kanë deklaruar zyrtarët e Egjiptit. Autoritetet e Egjiptit kanë deklaruar se nuk ka pasur kthesë të papritur të aeroplanit para rrëzimit, çka bie në kundërshtim me informatat që më herët janë thënë nga zyrtarët grek. Egypt Air që fluturonte nga Parisi për në Kairo bashkë me 66 udhëtarë dhe antatë ekipazhit, kanë rënë në detin mesdhetë e njëjtën në mëngjes. Zyrtarët rusë dhe amerikanë besojnë se shkaki i rrëzimit është sulm terrorist, derisa as nga Franca, Greqia dhe Egjipti kjo mundësi nuk përjashtohet.
Në një operacion të koordinuar, një rjet kriminal ka të rrequr rreth 1.4 miliard jen ose 11.5 milion euro nga bankomat të ndryshëm në Japoni në një periudhë kohore prej 3 orëve. Autoritetet besojnë që më shumë se 100 hajdut kanë përdorur kartelat të kreditit të falsifikuara me origjinë nga Afrika e Jugut. Përmes tyre kanë bërë të rreqje në 1.400 pika të ndryshme të bankomateve, ndërsa janë bërë 14.000 të rreqje nga 820 euro, që është shuma maksimale. Policia japoneze ka reaguar përmes Interpolit, se përket 1600 kartelave të kreditit, përderisa ka deklaruar se largësia gjeografike e lokacioneve të bankomatëve ka bërë të pamundur që mashtrimi të vërehej më herët. Ku duhemi përfunduar me lajmet e sportit për sondën atëremir nga unë. Tu atë do e përmbyllim të zënë lajmeve të ndruar shikues, falinderit që ishit me ne dhe mirupafshim.